diskutuar Lubonja është ajo që e ka deklaruar prej kohësh më qartësisht dje, se gjithë herët e tjera kryeministri Edi Rama i denë ti të një konsultimi kombëtar për çështje të rëndësisë veçantë, me anë të një formulari që do të shpërndahet njerëzve, por do jetë një farë marrje këshille opinioni e gjithë qytetarëve të vendit që ndryshe në vendet tjera të botës kjo quhet referendum, ne referendum nuk kemi, ka një projekt ligj ose më shumë se një projekt ligj që flen në parlament, por për atë nuk kujtohet asnjë deputet, as nga majoranca, as nga opozita 1, as nga opozita 2. Kështu që për këtë konsultim, për këtë dëshirë të kryeministrit për të konsultuar, duhet të themi bereqafers që gjithsesi po na pyet për mendimin që kemi për disa çështje që ai gjykon që duhet na pyesi apo ju e shikoni ndryshe? Po, padyshim që kjo është kështu që të shikojmë kemi optimist për këtë punë. Pse? Po, kjo është një metode qartë e senjorë, se nuk është problemi që ne vim nga në ishull i izoluar. Ne kemi përvojt gjatë tani dhe njohim dhe se si veprojnë regjimet autoritare. Një nga format që përdorin diktatorët ose autoritaristët është pikërisht mënjanimi institucioneve në përmjet lidhjes direkte me popullin. Kjo quhet lidhje direkte me popullin dhe çfarë mënjanon? Po ju e pat vetë kryeministrin dje se çfarë mënjanoi. Ai erdhi aty, ngriti disa probleme. Në vend që të bënte një konferencë shtypi minimumi, ku të ketë pyetje, kundërshtime, dialog me gazetarët për gjëra, a i zgjidhte vetë se çfarë do thoshte, kujt do i përgjigjej, kë do thoshte ky shandik, kupton? Është një mungesë dialogu, pa i foli dje për dialog gjoja me popullin, pra marrje mendimi, por në fakt qëllimi është eliminim i institucioneve dhe mos marrja si mendimi, por imponim i zgjedhjeve të tija. Ky është thelbi, duke e përgjithsuar dialogun me gjithë popullin. Ti nuk di më se cili thot kështu dhe çfarë mendon kështu, ndërsa kur punojnë institucionet, kur punojnë për shembull institutet që bëjnë sondazhe, të cilët të thonë kjo pritet mirë nga populli, kjo nuk pritet mirë nga populli, kjo votohet kaq, kjo votohet aq. Kur funksionojnë gazetarët, të cilët dalin dhe bëjnë kritika, po kur ai kanë nënshtruar të gjithë televizione e gazetarë, që i shërbejnë RTV-s, në në lidhet direkt me televizion në RTV dhe bërë një monolog një orë, unë këtu në Itali ku jam, Draghi që është kryeministër, ka dalë vetëm dy herë në konferenca shtypi, dhe ato gjërat që ky duhet të thoshte dje, përgjithsisht shpallën në me dekretës qeveris, nuk del fare Draghi, nuk vë fytyrën fare në të kuptimin, po është dekreti që pastaj diskutohet. Ky është i tepruar te Draghi që nuk e vë fytyrën aq shumë des del fare, po është shumë i respektuar për një pjesë. Po kështu do të thonë që dal kryeministri të bëjë edhe atë që gjuan kornën, edhe atë që e bën golin me kokë. Kjo është, domethënë, vetëm në një vend qesharak si hyni mund të bëhet. Në fund fare, Lubonja, një pyetje që ka të bëj është edhe personale, ju keni dalë pozitiv me COVID këto ditë, apo jo, gjendja duket e mirë, fatmirësisht. Megjithatë, ka një është rikthyer ky diskutim edhe në Itali, besoj, edhe në Shqipëri, ndonëse në mënyra të ndryshme për një shpërthim të infektimeve me Omikron, ose pak të më shumë mendohet që nga Omikroni. Si e shikoni ju, mendoni që janë pasoj atleta, dhe si ndjeni njërë, si jeni vetë njërë? Unë jam mirë, pata janë 2 ditë temperaturë 37.7 maksimumi, pastaj ka shikarën ka një 2 ditë, dhe në qofë se do t'i referohen për vojave me gripe më herët, më them që kjo është me i letë se sa një pjetë, disa gripe që kam kaluar, por këtu nuk ndajmë do t'një gjë, se sa kjo kalim letë lidhet me faktin që unë kam bërë 2 Pfizer, pra jam i vaksinuar, dhe se si mund të isha në që ose nuk do të kisha bërë vaksin. Këtu është debati që në Itali vazhdojt të timshojt i des që edhe pse Omikroni thuhet që është një mutacion më pak i rezikshëm, që zgjat më pak dhe që nuk hynë në mushkëri,
por mbetet në organet në frymarrjes lart, domethënë në hundë dhe edhe ndoshta në bronke. Megjithatë pasoja ka dhe i mshohet i despra që duhet ruetur, nuk duhet të kalojmë në atë që quhet imuniteti trufës. Për shembull, unë jam i karantinuar, edhe pse mund të dilja pa më ashtu, jam i karantinuar dhe s'dal dot se i mund të infektoj të tjerë. Dhe po kështu, pra këtu kam goxha masa dhe nuk e pranojnë ende idenë që meqenëse Omikroni është më i lehtë, do të trajtojmë si një grip zakonshëm, si ato gripe që kemi kaluar ne, ku ca janë smur, po dhe ca kanë vdekur, dhe nga gripet kanë vdekur. Po, gjithmonë kanë vdekur. Dhe a duhet të trajtojmë ashtu apo jo? Këtu ka akoma alarm të madh që s'duhet trajtuar ashtu, edhe pse ka zëra që thonë edhe të mbyllen në krejtësi se këtu do smuren gjithë, dihet që do smuren gjithë dhe është vështirë që ne tash ti karantinojmë gjithë sepse do bllokohet vendi. Është një debat i hapur, akoma nuk janë marrë disa vendime dhe por ama është debat i vazhdueshëm dhe unë tani nuk di se sa ka Shqipëria të vaksinuar, po dhe se sa ka të smurë realiste, ne aty s'kemi as tamam statistika të besueshme për të thënë pra se sa nesër ky Omikron mund vrasë jetë njerëzore. Se tash ne kemi pasur 3 herë më shumë të vdekur siç ka dalë se sa Italia gjatë një viti Në raport me popullatën, apo jo. Mirë po ne, sikur nuk shqetësohemi se në informacionet tona, u bëllë që të mos e dishtë, s'ka rëndësi se ekziston, nuk e thua, nuk ekziston. Sa jemi pra të shqetësuar ne si popull, unë jam i mendimit që si gjitha gjërat edhe këtu askush nuk shqetësohet, dhe kjo alarmi që kanë këta të regon një respekt më të madhë për jetën njerëzore. Aty s'ka respekt për jetën njerëzore, edhe do vazhdoj kjo histori kështu, si kur s'ka ndodhë asë gjëta, që vdesim, punë madhe i varrosim. Do më në, nuk di që të them, po normalisht mendoj që duhet insistuar të vaksinimi në kuptimin që të paktën të merët i besush me teza që e kam provuar dhe vetë, që mund të infektohesh, por vaksina nuk të shpëton nga infektimi, por vaksina të ndihmon për ta luftuar dhe për ta kaluar sa më lehtë, dhe kjo sigurisht shkurton dhe kohën e infeksionit, edhe karikan që quajmë ta ngarkesën virale që mund të infektosh të tjerët nesër, edhe të jesh më i aftë për punë etj. Po. Zotëri Bojan, faleminderit për këtë bisedë. Edhe të shkuara sa më shpejt. Faleminderit. Faleminderit. Shkojmë në publicitet tani, vjen NGB me Sport News, shikim të këndshëm.